përshëndetjen nxënës të dashur. Njësia që do të mësojmë sot është fuqia mekanike. Në jetën e përditshme ne shpesh dëgjojmë për automobila të fuqishëm, për fuqinë bërthamore, fuqinë e termocentralit, fuqinë e motorit. Njerëzit zakonisht flasin për një njeri të fuqishëm apo shtaz të fuqishme. Pra, çka kuptojmë me fuqinë? Fuqia ka kuptim të veçantë në fizikë, ngjashëm me punën dhe energjinë. Në figurë po shohim disa nxënës duke u ngjitur në litar në orën e edukatës fizike. Nëse dëshirojmë të krahasojmë fuqinë e tyre, duhet të matim kohën gjatë së cilës ata arrijnë në majët e litarit. Nëse të gjithë nxënësit kanë masa parafërsisht të njëjta, atëherë më i fuqishëm do të jetë ai nxënës i cili për kohë më të shkurtër arrin në maje të litarit. Dy punëtorë shkarkojnë kuti të njëjta nga kamioni. Secili prej tyre punon 20 minuta. Nëse na intereson se cili prej tyre është më i fuqishëm, e krahasojmë punën e tyre. Do me thënë, i numërojmë kutit e secilit. Punëtori i cili për kohën e dhënë ka shkarkuar më shumë kuti, ka fuqinë më të madhe. Pra, nga dy punëtorët në foto, fuqinë më të madhe e ka ai i cili në të njëjtën kohë kryen më shumë punë. Një herët, ai që kryen punë më të madhe, zotron edhe energji më të madhe. Nga shembuj që përmendëm, përfundojmë se fuqia është shpejtësia e kryerjes së punës. Pasi që energjia është aftësia e trupit për të kryer punë, edhe puna është e barabart me energjin, sepse të dyjat ka njësin gjull. Atëherë, fuqia paraqet raportin në mes të energjisë së transferuar dhe kohës së transferimit. Ose shkurt, me anë të formulës, fuqia shënohet me shkronjën P të madhe, pra P është e barabart me E thyje për T. Pra me P të madhe shënohet fuqia mekanike, njësia është vat që shënohet me shkronjën W. Me E energjia, njësia është gjull që shënohet me J, dhe me T të vogël shënohet koha, njësia kohës është sekonda që shënohet pashtu me S të vogël. Pra, njësia matëse për fuqin është vati që shënojnë me W. Emrin e ka marë për ndirë të shkenstarit, skoces James Watt. Njësia Watt është e barabart me gjull thyje për sekon, ose nga formula, pra formula e fuqis është P baraz me E thyje për T. Njësia e energjis është gjull thyje për njësia e kohës është sekon, nga kjo na dese gjull thyje për sekon, na jep njësin e fuqis që është vat. Detyrë shtëpie. Në librin e fizikës, faqe 90, ju përgjigjen e pyetjeve. 1, 2, 3 dhe 4. Ka që ishte për sënë zëtë dashur. Miro pafshem në njësin e radhës.